Nuk duhet me vet vlla na mi marr pare, shkini dorën me gret direkt. Nuk duhet me vet vlla na mi marr pare, shkini dorën me gret direkt. Nam shnash rahat mirë. Sa në heq që ka shpia shtu kam dalë në barë mase. Mirë. Vesh pak. Vesh pak. Shka do bo bre? Mora është do pore pi xhepit vllau. Qysh pi xhepit, po te a më vete, a do të me vete? A ban mi marr, a s'ban mi marr, a kia, a s'kia? E pse me të vet? Po vllon, a do të me vet vllon, a ban mi të marr çto pare? Normal, do të me vet, po ngo hoxhën. Nuk duhet me vet vlla na mi marr pare, shkini dorën me gret direkt. Qysh po thotë s'do të me vet? S'do të me vet vllaun, veç ja ka poret. U kryja e ki vllau. A hoxha tha qështu a? Hoxha. Po kjo e ka pas fjalën për musliman, oj lu, na si na musliman. Au.